Krye protagonistët e kësaj përleshjeje do të qëndrojnë në qeli të paktën për 30 ditët e ardhshme. Ndaj 7 dyshuarve, disa nga ta si sulmues e disa si pjesmarës në rahjen ku më së keqe, pësoj djali politikanit serb Nenad Rašić, 18-vjeçari Nikola, u caktua masa e paraburgimit këtë mërkurë në degën e Graçanicës të gjykatës themelore të Prishtinës. Si arsyetim, ndër të tjera është përdorur mundësia që të shtatit të arratisen. Po ashtu të pandehurit, nëse do të jenë në liri, mund t'i zgjësojnë, fshehin, ndryshojnë apo falsifikojnë provat e veprës penale duke ndikuar tek i dëmtuari nërë, po ashtu duke marë parasysh mënyrën dhe rrethanat në të cilat dyshohet se është kryer vepra penale. Tregon rrezik se nëse të pandehurit do të gjendën në liri, mund të përsërisin veprën penale apo vepra të ngjashme penale. Familjarët e të rinjëve serb u pa në gjendje të rënd pas vendimit, ndërkohë që njëri nga mbrojtësit paralajmëron ankes. Nuk ka qenë i pandehur e sot. Iniciatori, na krejt edhim shumë mirë kush është iniciatori. Kush është? Është i Rašićin e Nikola. Përleshja e së hënës paradite, si që konstatohet në dosjen e prokurorisë, nisi e tëra pasi Nikola Rašićin e shanë menon. Dërisa i biri politikanit zbriti nga autobusi bashkë me DN, MJ, DT dhe BZ, të gjithë 18 vjeqar, HSN, MR, CZ dhe LK edhe këta midis 18 e 20 vjeq, dhe në një të mitur IM që u bën nismëtari përleshjes. I pik më e shan duke ofenduar të dëmtuar Nikola Rašić duke i thënë se kometa i nënën shqiptare e më pas edhe shtyën me forcë me që rast i dëmtuari nga frika se mos po e sulmon e ka goditur të miturin i pik më me grosh në kokë ku më pas ka filluar rahja në mes dy grupeve. Vet kryetari Partiz Demokratike Progresiste Rašić një dit më par u shprej bindur se sulmin ndaj të birit u bë me motive politike nga lista serbe. Gjë që u mohua nga ky subjekt dhe figurat të tjera të kësaj etnie brenda Kosovës.